Edi Rama është sot hajduti më i famshëm i Shqipërisë, por jo shpiksi i hajdutërisë, që kur krijua ky shtet, nga beraktarit e ministri, nga prefektit e kryeministri, vjedhja ka qenë flamuri i vetëm që është mbajtur lart pa ulur kurrë në gjysmë shtiz. Kush nga zyrtarët e shtetit nuk u vodhi, kush nuk ndërtoi sarajat me taksat e të varfërve, ndërsa këta të fundit mezi mbajnë frymën gjallë nëpër Shqipërinë e harresës. Politika shqiptare, si një cirk i përgjakur, rikthehet në skenë çdo 4 vjet për të luajtur aktin grotesk të fushatës, ku të njëjtat fytyra, të njëjtat premtime, të njëjtat gënjeshtra shpërndahen si karamele për fëmijët e verbër që shpresojnë ende. Shëmtia po fluturon edhe këtë pranverë si bletët, lule më lule dhe der më der, duke shpërndarë nektarin helmues të premtimeve që do të zgjasin 4 vjet si një dimër i madh. Ulja e çmimeve, rritja e pensioneve, lehtësimi i taksave e mbështetja për të rinjt, janë fjalë që dalin nga gojët e ndyra të atyre që 4 muaj lëpihen e servilosen dhe për 4 vjet zhduken në luksin e tyre, duke fërshëllyer me përçmim në veshët e atyre që i votuan. Kush nuk bëhet qyq, bëhet autik, dhe kush nuk hesht, digjet. Pyetja që drejtojmë çdo ditë është: kë do të mund Sali Berisha, Edi Ramën apo ndoshta Yuri Kim? Por pyetja e vërtetë është kjo: kush do të flasë për të vërtetën? As Berisha nuk e çon në spak dosjen e Parisit për Ramën, as 200 milion dollarë të parajsave fiskale të vitit 2014, as pasuritë e vëlla Olcit, as rrjetin e financimit me familjar të kryeministrit. Po kështu edhe Rama nuk e përmend Shkëlzenin, as sheikët e Berishës, as vilat në Lalz, as pallatet që janë ndërtuar me paratë e tenderëve të së kaluarës. Morali në këtë vend është mall që shitet lirë përpara zgjedhjeve dhe blihet shtrenjtë pas atyre. Këtu politika është një skenë ku hajdutët e vjetër që ishin dikur deputet ulen në sofrën e njëjtë me kandidatë të rinj që duan të bëhen hajdut, të gjithë bashkë të bashkuar për të ndarë plaçkën, dhe populli ndjek një shfaqje si një tur me lodhur që ka harruar edhe të shaj. Hajduti është bërë pjesë e zakonshme e peizazhit, si një pemë që s'mban më fruta por ka hijen e vet. Duket se dora dorës, edhe kjo lojë ndërkombëtare po e lë Berishën e Ramën të kalojë me stymit e zjarrit, të zemërimit popullor drejt një pushteti të ri, por me të njëjtat duar. Ky vend nuk ka më zgjedhje. Ky vend ka riciklim të maskave. Sot voton për hajdutin që pëlqen më shumë, jo për njeriu që do të ndryshojë diçka, sepse këtu nuk kërkohet drejtësi, por hakmarrje. Nuk votohet për programe, por për patronazhistin që ofron një thes me miell, një vend pune për kushëririn ose një nder për hallën që ka vite në radhë. Demokracia është kthyer në një kazan ku krimi dhe politika kanë hedhur erëzat e tyre, dhe kjo është çorba që na serviret për mëngjes drek e dark çdo 4 vjet.